Këndrore të këti direkte, ashtu si që para lajmëruva dhe më erë, të me në studio kemi profesorin e të drejtës kushtetuse, Zotrin Mazum Varalio. Përshëndetje, Zotri Varalio, mirë së ardhët në direkt. Përshëndetje, mirë së rëgjeta. Falem për këtesë. Falem dhe juve për këtesë. Falem dhe e Zotri Varalio, Kemi shumë kërkesa edhe nga opozita, mirë po dhe zhvillimet të cilat edhe janë duke ndodhur tani, për ti diskutuar se bashku e për ti kuptuar edhe një publik i gjirë edhe për nga ana juridike. Mirë po, po fillojmë me takimin e, ose të themi vizitën e kërëmnisi të Rama në Kosovë, sa du takua me presidenten Osmani, me kërë parlamentarin Konjufca, mirë po, endër nuk u konfirmua takimi mes ti dhe homologot të ti pra kurtit. A mendoni që ishte e drejtë që një takim i til mes dy kërëm njësave shqiptar endër nuk u konfirmua dhe endër nuk po djetë nëse do të takuan apo jo? Në gjitho ftofje mardhani është qoftë në nivel të kryministrive, qeverive, qoftë në nivel të institucioneve tjera në Meskosovë dhe Sërbis, dhe në, fali, në mes Meskosovë dhe Shqipërisë, mm -hmm është, po edhe me Sërbis, nuk është i mirë, është i dëmshëm për perspektiven e koekzistences pashësoren mes popujve në Balkanin përëndimor dhe sidomos saj përket trendit integrativ që këto shtete, gja shtete duhet të kishin dhe duhet të kenë në rrugën e tyre për të integruar në bashkimin e Europian, të cilën rrugë bashkimin e Europian po e neglijxon edhe pas këtyre në gjarive të kopë që po ndodhin atje në me luftën në Ukrajin. Pra, në mes dy shteteve shqiptare është gjithmoni do mëzdoshëm edhe koordinimi, edhe bashkëponimi, edhe mirë kuptimi, edhe mardhanit pa marë parasysh dalimet konceptuale, politike që mund t'i kenë eksponentet dhe qeverit, qofta dhe institucionet tjera njëra me tjetër, për arsysh se uh, aqëma te për tani kemi nevoj për uh, koordinim, për harmoni, për kohezion, për kompaksi, mbite gjitha, dhe mbi të gjitha do të kontakte dhe komunikim, sepse vetëm me komunikim, për mes komunikimit, interkoneksionit, kontakteve, kontaktibilitetit, dhe gjitha mardhanjeve që mund të bëhen mes Shqipërisë dhe Kosovës, mund të, të zhjithen problemet, edhe ato që i kemi ne edhe në bashkësin të rëkomtarët tani fatkesisht, po edhe në rajon me sërbindë dhe në të tjerët. Pra, më do duhe vazhdimisht që të ketë mirë kuptim dhe të ketë kontakte sa ma shumë edhe në këtë rast me zdy kryministrave për arsyët të shumë të. E qartë, mirë po kurti, uh, thire në ato 13 marveshjet e cilat u mbetën pa unë nëshkruar, kur edhe nuk unë bajtu anullua takimi me s'dy qeverive. A tu më marveshe unë nëshkruan, se du sëllëm të nëshkruara. A është e një vlefshmëri e nëshrimit të atyre marvesheve, si në atë kokuru faktikisht u kështë e planifikuar të mbaj mbledhja e dy qeverive, si tani të cjati solë i rama dhe po pre për takim? Jo, nuk është njejt, është të vërtet që veprimet vë saktuara të politikës mm -hmm. shtetit shqiptarë në relacion me Kosovën gjatë këtyre viteve, jo vetëm viteve të fundit fatkesisht, po dhe pak ma gjatë ka pasur, dhe në dërtë të tjera për të mosin numruar të gjitha, Ma i rënsishmi ka qenë aji që ka pasur të bëjmë një pikpamje që kishtë të bëndë të më kembime teritoriale, pas taj me Balkanin e hapur, pas taj me politikat tani kovët fundit, po dhe të tjera qas, qasje dhe qash, qështit e cilat nuk kanë qenë të përbashkuara dhe të harmonizuara mes Kosovës dhe Shqipërisë, gjatë qeverisës Zotit Rama. E, si këto kohët e fundit, kur e, në një mënyra në një tjetër me dokumentin e pretenduar që nuk ka qenë punë e kriminisit Shqipërisë, që të bëj draft dokumente, asë nuk është dëtyr, asë nuk ka të drejt, asaj, asë aja të tjerët, atë e mund të bëj vëtëm qeveria Kosovës dhe mësaksisht Ministria e Pushtetit Lokal, ajo është me ingerenca që nga marveshja 2013-ës që të bëj ekipe për këtë punë, dhe këto sigurisht që kanë dikuar pastaj edhe me shtyrjen e mledhjes e përbashkët, kanë dikuar që të ketë një qëndrim tjetër kundështus në këtë ras nga kryministri unë, por më ndoj se pa marë parasysh këto trende që nuk janë veprimet duhra, nuk janë themi koordinuse dhe njëherë, nuk janë favorizuse për të dy shtetës pëse ne e, e kemi të qartë në kushtetut, edhe Shqipria ka dhe kryministri Shqipris mm. duhet ta adi që ka për dëtyr në kushtetutën e ti shkrund, pra shtetës Shqiptar shkrund që A institucionet e shtetit shqiptar janë të obliguara që të kujdese për shqiptarët jashtë kufirë që Shqipërisë londineze, pra dhe shqiptarët e Kosovës, dhe dhe prote kunder ose të pakten të mos ketë koordinim, si që nuk ka pasur, mm -hmm. si që nuk ka dhe të një fra. Për ta rumbu laksuar për gjigjen, do të duhej që të ketë takime, edhe në këtë rrasë është të ketë takime, sepse fundi-fundit ne kemi një tradit jashtë fisnike shqiptarët edhe në rrasë kur kanë dodhur punë dhe veprimet paknashme në mes fisëve të ndryshme, mes njerëzve, mes individve, mes familjeve, kanë arritur të kene në dhe të apresin njeri tjetën, ma dje dhe kur ka pasur gjakose. E lene më tani që kemi të bëjmë me një sistem demokratik, që dy shtetet e zhvillojmë, jemi në një klimë dhe atmosferë, një rend demokratik, që përpichemi ta kultivojmë bashkarisht dhe ishda shumë më me uh, përkushtim dhe më në me afinitet, bashkëpunimi, koordinimi dhe ndihme e mm -hmm. se reciproke, si, si do më Shqipria ndaj Kosovës, mm -hmm. po edhe Kosova mund të ndihmej, të kemi këso mardhane dhe të kemi këso takime. E qartë, e en, në anën tjetër, zote uh, Baraliu, të dalim të Kosova dhe ndorësa të mardhënjet uh, e opozitës, partive opozitare me zvete, por edhe karshi opozitës. Duk e pasur parasysh që kuve të fundit edhe njëra nga partitë opozitare po kërkom pra që të inicoj një mocion mos besimin daj qeverisë kurti, a do të mund të ndodhe një gjë e tilë në këto kushtet të cilat faktikisht edhe qëndrojnë? Po, është vështirë duke pasur parasysh këtë shumic parlamentare që ka këj koalicion të qeverises, është vështirë që të arrihet një numëri saktuar i deputetëve, sepse për të pasur fuqi dhe mundësi për një mosion mosbesimi, besimi, sepse e gjithë opozita ata nishme nuk ka rrinë bi 20 deputet të i grumbulloj. Dërko që vetëm për inisiativë në shkrymin e inisiativës për inicim të mosionit të mosbesimit, besimit, kërkohën 20 deputet. Pra, është vështirë, aqëma më për është vështirë, kur Fatkesisht, kjo opozit që farë është tani me gjithë respektin dhe saj, nuk ka rritur gjatë këtyre dy viteve sa, dy vite e gjysë e siper, të qeverisës kurti që të ketë një unifikim, një uh, unitet, një koordinim dhe primesh dhe një themi platform konsensuale që për qështet saktura të për vendin, edhe për politike një dhe të brendshme, zhvillimore, të thjesht të ndikoj të korrigjoj dhe thjesht të, të, të shqetsojnë thoi zatë femi politiken e kësaj qeverie. Nuk ka rritur dhe prandaj kemi një situatë kur uh, opozita është e qakorduar, në anën tjetër se cila parti ka propozime të ndryshme dhe asë njeri prej tyre në fakt nuk paracet mundësi për të arzuar këtë qeverisje, ndërkohë që e, nga nga qeveris fatkesish nuk kemi sa duhet koordinim me opoziten për të arritur pashtu një platformë konsensuale edhe në relacion me dialogun edhe me sërbinë edhe me bashkinë tërkumtarë edhe për qështjen e veriut tani që kemi disa shqëtsime atje, po edhe për qështjen e dialogut. Pra ndaj, në këtë situatë nuk me ndoj që ka ndoni zgjidhe ose mundësi që kjo qeverisje të thërzohot përveç metodave jo konvencionale dhe jo demokratike. Stelat janë ato, sepse uh, kur po thoni që nuk mund të qëndroj, nuk mund të shkarkohet një qeveri në këto kushtet duke i përmendur pra dhe shumicën parlamentare dhe votat të se duhet uh, për të vazhduar tutje si proces, atare pëse po kërkon uh, një parti opozitare pra a uh, këja që të bëj një gjëtë të tjil, uh, në qëfar ndoshta uh, të themi kushte mund të rëzohet qeveria, kur e që kjo parti për e kërkan? Po, jo parti e kërkan dhe jo vetë ma jo parti, po dhe e opozites është që të luftoj me gjdo kush dhe gjdo mjetë për vota dhe për të ardzuar qeverin, sa ma parë për të adërguar këtë rast dhe këtë qeverin në shtëpi. Po si mund të bëj një gjithë të tjilë nëse nuk është të mund që me kërredim që shumicën parlamentare e ka lëvizja për gjithë nësja? Po, pikrisht aty që ndërën qilë si i bisedes që thjeshtë me këqardhje e fem, por nuk janë serios asë njëra prej partive opozitare, sepse metodet që kanë zjedhur ato nuk prodhojnë mundësi që efektive dhe efikase që të rëzohet qeveria dhe të arjet që dhimi si që po thot njëra, mos i përmendi me emra, tjetra dhe edhe e treta. Ashma pak kur njëra prej tyra, jo e para që përmendet ju ka kërkuar edhe ma herët mosion mos besimi, edhe i ka qëjtur qyqar këta të tjerët që nuk po e përkraj një siativ të ditë, duke qenë të vedishëm saksisht sepse matematika është shkenës egzakte. Nuk mund të bën hipoteza dhe të themi uh, parashikimet të ndryshme profetike se mundet kështu ose ashtu. Atu janë numrat, në i ke numrat, mund të keshë sukses nëse jo, jo, numrat nuk janë. Pra, kemi një situatë kur kërkohet për ma tepër një qeverisje tani ma jorë, mm -hmm. mocioni më zbesimit, por sot kështu nesër ashtu, kërkohet që të ketë një qeverisje të unitetit komëtarë, oh. si që qujnë ata, po pa kurtin mërenda. Mm -hmm. Ndërko që është pa mundur që në këtë moment vetë vendosja të veprojë dhe të pajtohet ashtu. A mund të realizohet faktisht një format i tilë që AK ka kërkuar pra një format, një qeveri të unitetit komëtarë si që kërkuan ata? Jo, nuk mundet, po edhe po të bëhej, mm -hmm. nuk mundet sepse thash pikrisht kërë sindromi, që me vitet e tëra zxatë fatkesisht, nëse doni edhe prej kur është arritur pavarësia mm -hmm. kënde së njëherë, për që është e vitale, ne nuk kemi qenë të një gojë dhe të një mendje unik dhe konsensual. Kemi pas shumë probleme, edhini, edhe kundërshti edhe protesta në mes opozitës dhe pozitës. Pra, Nuk mundet, sepse nuk mund të arrihet konsensusi, pikrish për shkak diferencave që kanë këto subjekte politike me njëra tjetër. E qartë, në no, anën tjetër, <coughs> uh, kër e kemi pjesën, pa problem, kër e kemi këtë pjesën e emocionit të mosbesimit dhe rëzimit të qeveris, ka pasur shumë komitet të tila që mund të bëhet një gjë e tilë, për qëse uh, presidentja e vendit Uh, vazhdojnë ajo me proceset e tila të cilat i një ligji. A egzisojnë proceset të tila të cilat mund të ndërmarë presidentja e një shteti, në këtë rast presidentja Osmani, që të bëtë të rëzimi qeverisë? Për me, me që farë e këshin fjallën? Ordani? Për që farë e këshin fjallën ato komente që presidentja mund të abënjën po, mund të kene, uh, që të tila? Qëllime dhe spjegime të ndryshme, komentatorët të ndryshme njërës që kanë ide të saktuara, opinione, por ajo që mund të ndodh, e mund të ndodh, uh -huh. në pikpamje demokratike dhe legale, ligjore, është që të heqë dorë uh -huh. pra nga koalicioni për shkak të mospajtimi eventuale që mund të kenë Lisa Guzzo, e cila në një mënyra një një tjetër është produkt i presidentës, e vendit tani që juridikisht tani dhe realisht ajo nuk ka të bëjgjë me asin parti politike, është të mamë ashtu si që kërkon kushtetuta në pozicionin e saj kushtetus, e pa varorët neutrale, mirë po me gjithate, mm -hmm. njështë e parti saj që tani u thicët nga dikush tjetër, mund të, mund të tërhiqen nga koalicioni, dhe nëse ata tërhiqen nga koalicioni, mund të ketë një shumic që edhe në një rast të emocionit mos besimit, do mm -hmm. të mund të votonin për zimin e qëvijis, ma dje edhe ndoshta edhe ndoni element ndoni deputet i shrumicës të vetvendosës të këtë rast. Kjo është rruga e durë <coughs> në fani parlamentare, por ka dhe rrugë tjera që nuk konsiderohon demokratike, ato janë për shumëll bindit e ndryshme, kombinatorikat e ndryshme, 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 që mund të bëhen qarqet e caktura për ti të rrequr deputetet caktuar dhe shumicës ma dhe vendosës të cilët mund të rriqen dhe të bëhen një front opozitar. Po, në anën të, të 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 ashtë një situatë e cila mund të, të shrydzohet në këtë moment të, të bëhet shpërndarja e parlamentit dhe kur ndodh një gjë e ilë? Shpërndarja e parlamentit mund të bëhet nga presidenti i vendit, mirë po ose edhe nga parlamenti i hmm. vetë, nga mrenda mund të bëhet, por në do të ketë një disponim dhe nga vetë vendosja nga shumica parlamentare dhe jo vetëm nga opozita mm -hmm. dhe atë e në situata ekstreme kur mund bëhen mirë po nuk kemi asë një rëthan tani që shkon drejtim të spjegimit të mundësis eventuale që të bëhë dishka e ti dhe thash metoda demokratike është e vetëmja që të prishet koalicionit që të tërhiqet nga koalicionit njera prej shtyllave kryesorat koalicionit në këtë rast përveç alternatives është në vetë vendosje, naturisht është dhe Lisa Guzo, ose me metoda tjera që thash kolateralet të cilat edhe përdorën qofë madje dhe në emër demokracisë, por duke në një mënyra anë një tjetër duke minuar në thoi za shumicën parlamentare për mes të reqes animimit. Kryusisht animimit të deputetve të cilët mund të kalojnë nga me votën e tyre, nga shumica parlamentare në këtë pjesën tjetër opozitarë dhe të të ndeklaruan të votojnë në kondër qëmërisë në të bjenë qëmëria. E qartë. Zëtë Paralia, duke qenë se jemi duke të skutuar për zgjedhjet, po zgjedhjet të cilat edhe po kërkohen nga pare andërkomtare që të mbahen për sërin në katër komunat në veri të vendit ton. Ato zgjedhje a mund të mbahen tani me nëse edhe të të organizohen në jërën e, e dytë në mënyrë demokratike dhe të dalin në zgjedhje dhe më shumë persona se ata të gjithë të cilat e bojkotuan ato zgjedje e kaluartë të cilat edhe dhe dhe unë bajten. Ka një kontradikt aty dhe ajo është, mendoj unë, kardinale që po ndodhë në mes të bashkësisë në dërkomtare dhe institucionesve tona dhe dhe, dhe, dhe për zreti kryministitit që shpesher po delë me disa pika aty të cilat po i kundërvijen pikave të bashkimit e Europianë mm. dhe bashkësisë në dërkomtare, atyre tri pika dhe famshme e ato ndër të tjera kanë bëjnë dhe me, me zjedhjet. Nuk mund të kërkosh, po flasht tani për pozicion e bashkësis në tërkumtarë nga një shtetë, konkretisht nga Kosova, dhe të bësh presion dhe të i bësh masa ati shteti, që të bëjë në fali në që nuk i takon. Mm -hmm. Ajo që ka nuk i takon Kosovës dhe nuk ka fuqita bëj është obstruksioni Beogradit që për atë haptas, para ftyrës bashkimit të Europian dhe bashkësis në tërkumtarë, duke minuar, fillimisht në nëtorin në e kaluar, me të reqe masive, nga institucionet që ishte një atak, agresion, kushtet juridik, kundër institucionet Kosovës, dhe Kosovës, e demokracisë e saj, dhe ata heshten, bashkëtja në dhe tani, kur në vend se të kërkojnë nga Serbia që e cila i bojkotoj dhe haptaz i joshi, i yshti, i udha dhe para dhe të tjera haptaz i oh. predikon të presidenti i tyre i Serbisë se sa përqindë, sa njerës do të dalin zjedhe, asë kush do të dalë dhe shpotiste me bashtinë tërkomtare dhe me institucionet tona të kërkojnë nga Kosova që ajo të siguroj pranin e pjesmarje së sërbëve në shumicë për dalë zjed, në zjedhe, në dhe që ata i kanë bojkotu dhe për po i bojkotojnë së dhëmë. Kjo është dëtyre Beogradit dhe këte duhet si kërkestja adresojnë bashtinë tërkomtare Beogradit dhe Vucicit dhe institucioneve tona. Ndërkohë që institucionet tona po e kanë për dëtyrë të organizojnë zxedjet dhe njera prej mënyra, vështë ashtu si që ka thënë presidenti a vendit në Moldavi, në një takim e Sholcin dhe Makronin, dhe si që thotë tani në ato tri pika më 5, më 8 kryministri ynë që me 20% të trupit elektoral, të cilët me peticion deklarohen drejt hmm. organeve komunale të atyre katër komunave për të kërkuar dorheqin ose shkarkimin e krytarve momentale të sile të njërë legale kanë fituar zjedët, ashtu të bëdhët a hmm. Mirë po, nuk mund të kërkohet nga Kosova si që kërkuar dhe dje dje nga lajqaku që kjo të siguroj pjesmarje në sërbës, hmm. sepse sërbet nuk duen për shkak se Serbia e ju thot i instrumentalizon që të mos dalin zjedët. Prandaj, kjoj kontradikcion që thash, është në e madhe që për i bëhatë Kosovës, dhe është për hertë parë diçka që unë do të aquja me keqare, e por turpi Evropës, sepse e ka tehun e aksionit politik të gabuar, ashtu si që ka pasur vazhdimisht prej kur është të meluar, duke pasur krizat një pasnishme njësh me mbrenda të anje edhe, edhe të anje dhe ma herët mes të djathës dhe të majtës në bashkimin e Europian, po edhe drejtë drejt Balkanit, sepse... Si të mos pas në gjarive, filimit të në gjarive tragjike në Ukrajin, bashkimi Europian është dashtë, ketë një politikë shumë atë menqur, unike dhe kompath këte, që të gjitha gjashtë shtetet e Balkanit përëndimor të cilat janë të goditur nga shërbimet të ndryshme dhe politika destabilizuse rusofile dhe ruse, që t'i pranojnë në pako para kohë, gjithështë pa procedurat bürokratike që zgjasin me dekada, në bashkimin e Europian, pra të integroj si që ka vepruar me Bulgarinë dhe Rumaninë në një kohë, kur ka qene arsyshme. Tani, bashkimin e Europian ende nuk ka marë mësim nga gabime dhe lëshime e veta politike dhe tani, në vend se të drejtoj të në aksionit drejt Sërbis, cilën po përpichet me kusht, me shdo kusht ta përvesoj dhe të tërheshen nga orbita ruse, nuk do të abaj kur, Të, të denoj popullin e Kosovës, edhe tani e ka dënuar deri tani me liberal, mos liberalizim vizash, tani ta denoj me masat të cilat janë pa dërësisht orientuar. E qartë atër të edhe erdhëm në fund të bisedës. juve Zoj Paraliu ju falendroj shumë për kohën që gjithë të tishtë sot pjesë e direktit, e të na informonit edhe më shumë edhe nga që është ligjore për që të akto shvillime që mundodhin vendin tonë. Falem derit. Falem derit juve për fesë. Shikues si të nderuar, këtu